Përshëndetje, unë që e Muke, jam 11 vjeqe dhe kam marrë pjesë në klasën origami, kam marrë pjesë në programin edukimi a barriera. Unë për origami nuk kam dëgju kohë. Është hera parë që kam dëgju për ta edhe nga përqy shumë për këm hi në klasë, të ajo. Unë doa që të regoj që me letër mundeni të bëni shumë punimet të ndryshme dhe dua që të regoj punimin që e kam bërë në klasë, dhe që ta mësën dhe ju dhe ta mërë në shtëpi. Mua, kjo punë më ka pëlqyer sepse është shumë i thjeshtë dhe çdo fëmijë meriton të rritet në dashuri. Për kreshkollës tonë që ka shumë zonca, jam kon shumë e gëzuar kur më kanë zgjedhur mua për më kyçë në klasë, për me bu gjera për letres. Dhe pastaj jam gëzuar edhe më shumë që kur më ndon pak më shumë shok në rikapi. Unë kam shumë dëshirë që të shkoj në punë vetë, sepse kam dëshirë të mësoj për vetë të ndërtoj shumë gjëra nga letra. Dhe të rritëm, të bëmë mësuese dhe të mësoj fëmijët e tjerë të kujtojnë shumë gjëra nga letra. Unë e falenderoj shumë Bonevetin që më ka ftuar mua të bëhem nxënëse e saj dhe që na ka sjellur pajisje deri në shtëpi.